Besimtarët ortodoks festojnë Pashkën që tregon ringjalljen e Jezu Krishtit, simboli i kësaj dite janë vezët e kuqe dhe drita e shenjtë. Një në tre fëmijë rezulton me probleme gjatë vizitave tek okulisti, shikimi po dëmtohet nga përdorimi i gjatë i celularit dhe kompjuterit. Hotelet nga Durrësi në Saran po marrin staf nga lindja e largët, kërkesa në rritje pasi të rinj shqiptar zgjedhin të emigrojnë. Auditorët e Universitetit Bujqësor të Tiranës po shkojnë drejt zbrazjes, studentët shfaqin pak interes edhe pse tregu kërkon specialist. Përshëndetje të nderuar zënë dhe zotrinë, do t'jemi së bashku në këtë edicion informativ të drekës në televizionin kombëtar Vision Plus. Të kryshterët ortodoks festojnë sot Pashkën që përkujton kryqëzimin dhe ringjalljen e Jezu Krishtit. Ceremonit u paraprin nga mesha e mbajtur në katedralen e Tiranës, ku kryepeshkopi Janullatus kërkoj nga besimtarët të bëhen pjesë e dritës së Perëndis. Besimtarët ortodoks në krye qytet kremtuan mbrëmjen e së shtunës festën e Pashkës. Me qirinte lutjes në duar që simbolizojnë ditën e përjetshme, ata mbushën katedralen gjallja e Krishtit. Gjatë liturgjisë së shenjtë që humbajt nga kryepeshkopi Anastas Janullatos, të pranishëm ishin qindra besimtarë. Kryepeshkopi Janullatos dha mesazhet e tij me urimin që besimtarët ortodoks do të mund të marrin dritë nga drita e Perëndis. Fitoria mbi vdekjen me ngjalljen e Krishtit realizohet me anë të dashurisë. Ne e dim se kemi shkuar për vdekjes në jetë sepse duam vëllezërit. Zhvendosja nga vdekja në jetë përmbushet me anë të dashurisë. Pas meshës, besimtarët kryen edhe ceremoninë e thyrjes së vezëve të Pashkës, ndërkohë që morën flakën e shenjtë e që sipas traditës dërgohet në familje për të ndriçuar rrugën drejt jetës dhe mirësisë. Pashka është dita më e rëndësishme në kalendarin festiv të krishterë, e cila ka simbolet e saj si veza e kuqe, buka e ëmbël, flaka e shenjtë dhe mishi i qengjit. Kjo fest përkujton kryqëzimin e Jezusit dhe ringjalljen e tij tre ditë më pas, një nga momentet më të rëndësishme në historinë biblike. Mesha e shenjtë u zhvillua në mesnatë dhe në shumë qytete të tjera të vendit. Nga Korça në Elbasan, Berat, Durrës dhe Gjirokastër, klerikët ortodoks përcollën mesazhin e fitores së jetës ndaj vdekjes. Atmosfera festive e Pashkës ortodokse mbushi qendrën e Korçës. Mijëra e qytetarë brenda dhe jashtë vendit u mblodhën në katedrale në ringjallje e Krishtit në qytetin Juglindor. Mesha e shenjtë u mbajt nga imzot Joani Pelushi, i cili në mesnatë dha lajmin e ringjalljes së Krishtit. Krishti u ngjall. Kristos Anesti. Krishti u ngjall. Krishti u Më pas të gjithë besimtarët e pranishëm në sheshin para katedrales dhe jo vetëm, morën dritën e qirinjve, dritë të cilën sipas traditës besimtarët e çuan në shtëpitë e tyre. Krishti u ngjall. Vërtet u ngjall. Ju vini nga? Nga Tirana. Pashkën Korçë është më mësuar. Shumë e bukur. Pamja, atmosfera, ngrohtësia, qyteti i vogël që të mbledh më shumë midis me njerëzit më bukur. Bëhet edhe si më bukur, ka më ndjenjë, është më e ëmbël. Ka më shumë atmosferë Pashkë? Sigurisht. Vini nga? Nga Kërçova e Maqedonisë. Për herë të parë ndodheni për Pashkë? Jo. Vi shpesh herë. Një musliman nga Kërçova. Unë nuk jam musliman. Unë të parët i kam pas musliman, vetë e kam rru fen dhe jam ortodoks. A ndihesh më mirë kështu? Shumë më mirë ndihem se është feja të parëve të mi. Mesha e ringjalljes së Krishtit është mbajtur edhe në kishat të tjera në juglindje të vendit. Në qytetin e Elbasanit, shumë besimtarë ortodoks ndoqën meshën e ngjalljes së Krishtit në kishën e Shënkollit. Ne besojmë të ngjallja sepse Zoti e vërtetoi. Ne besojmë të ngjallja pikërisht sepse ashtu si që a i e kishte premtuar, ashtu si që ishte profetizuar, dhe ashtu si që ndodhi për para 2000 vjetës në Jerusalem, Zoti i varrosur u ngjall prej së vdekurish.
Metropoliti Hirsia Eti Andoni drejtoi ceremonin kishtare e më pas besimtarët janë afruar duke marrë flakën e shenjë që simbolizon dritën drejt jetës dhe mirësisë, si dhe trokitën vezët e kuqe me njëri tjetrin si shenjë ringjalljes dhe gjakut të Krishtit. Për të gjithë besimtarët ortodoks në qytetin e Beratit, mesnata soli lajmin e gëzuar se Krishti u ngjall e bashkë me të u ringjall dhe shpresa për botën. Ceremonia e Pashkës në Berat u kremtua në katedralen Shën Dimitri dhe u drejtua nga atë Joan Qako. Qindra besimtarë ortodoks, të cilët ishin mbledhur brenda dhe jashtë ambienteve të katedrales, u lutën në një nga ditët më të rëndësishme të kalendarit të krishterë, për më shumë paqe dhe jetë më të mirë. Urojmë gjithë besimtarët ortodoks mbar gjithë botës, gëzuar Pashkët për shumë vjet. Krishti u ngjall, vërtet u ngjall. Shpirtra të shenjtë, të paqtë, të begat, edhe një Pashkë sa më të mbarë dhe të bekuar. Gëzuar. Paqe, lumturi dhe begati në familjet e gjithë shqiptarëve. Festime pati edhe në Fier, Durrës, Gjirokastër e të tjerë. Qyteti i lashtë i Jeruzalemit ishte qendra e festimeve për Pashkën ortodokse. Besimtarët ndoqën ritualet e kryqëzimit dhe ringjalljes së Jezusit duke ndezur edhe qirind. Ndërkohë në meshën e shenjtë në Moskë mori pjesë edhe presidenti Putin. Nga Evropa lindore në Afrikë dhe Azinë qendrore, besimtarët ortodoks kremtuan këtë të diel Pashkën ringjalljen e Krishtit. Në mesnatën e të shtunës, mira besimtar nga e gjithë bota, pas rreth 2 vite shkufizimesh si pasojë pandemisë, ishin në qytetin e vjetër të Jeruzalemit në procesionin e rrugës së kryqit, në përkujtim të kryqëzimit dhe vdekjes së Jezu Krishtit. Brenda pak sekondash, zjarri i shenjtë u përhap në të gjithë besimtarët në vendin e kryqëzimit, varrosjes dhe ringjalljes së Jezusit. Në Rusi, besimtarët e festua me mesha të mbajtura në mesnatë në katedralet dhe kishat në mbar vendin. Presidenti Rusis Vladimir Putin ju bashkua qindra besimtarëve në katedralen e Krishtit Shpëtimtar në Moskë. Meshën e drejtoi kreu i kishës ortodokse ruse Patriarku Kiril, i cili lutet që konflikti në Ukrainë të përfundoj shpejt, por pa kritikuar sulmet ushtarake. Nga ana tjetër, ukrainasit po festojnë Pashkën në hijen e luftës pasi nuk u arrit një marrëveshje me palën ruse për një armpushim të përkohshëm. Në Serbi, ceremoni qendrore u zhvillua në kishën e Shën Savës në Beograd në ndrejtimin e patriarkut Irinej. Procesi i zgjedhjeve në bazën e Partisë Demokratike po shkon drejt fundit. Sot demokratët janë ftuar të votojnë për kryetaret e degëve në Kruj, Maliq, Belsh, Vor dhe Tiranë, duke mbyllur procesin elektoral në 54 degë nga 71 që ka Partia Demokratike. Procesi i ristrukturimit të partisë më të madhe të opozitës do të kulmojë të shtunën kur kuvendi të zgjedh këshillin kombëtar. Më pas do të zgjidhet kryesia, sekretariati, dy nën kryetarët e PD-s dhe në fund do të hapet gara për zgjedhjen e kryetarit të Partisë Demokratike. Pavarësisht se një pjesë e deputetëve demokrat kërkuan që procesi zgjedhor të shtyhet duke e kritikuar si të njëanshëm, kërkesat e tyre nuk u morën parasysh nga Komisioni i Rithemelimit. Në këtë situatë, kuvendi kombëtari 30 prillit pritet të reflektoj qarje në dy grupime të Partisë Demokratike. Ndonë se çmimet e karburantit vendosen nga bordi transparencës, institucionet vijojnë të zhvillojnë tendera për blerje nafte dhe benzine. Ekspertët vërejnë se në kushtet e mungesës së konkurencës, këto praktika e anthuajse fiktiva. Që nga koha kur çmimet e karburanteve si me shumicë ashtu edhe me pakicë përcaktohen me bord, është ngritur pikpyetja se tenderat publik që kryen administrata për këtë produkt janë gati fiktiv. Me çmimet e përcaktuara, operatorët e fushës thonë se dalin pa fitim dhe se janë vetëm në kufin të mbulimit të kostove. Pa pyetja që shtrohet është, a ka garë me çmime fikse? Për ekspertët e fushës, një situatë e tillë favorizon vetëm të mëdhenjt, ndërsa dalin jashtë loje kompanitë e vogla. Me këtë lloj qasje i bie që të jenë në loj vetëm pak kompani të cilat dukshëm janë të favorizuar edhe tani pavarësisht se ankohen. Kompanitë e vogla, ato që nuk janë pjesë e lidhur me kompanitë që tashmë quhen në oligopole, nuk janë më në gjendje të konkurrojnë për arsye të goditjes nga çmimi i lartë dhe mungesa e konsumit. Eksperti ekonomist këmbgul se bordi vetëm transparencë nuk po bën, pasi transparenca e vërtet është publikimi faturave nga administrata fiskale për të kuptuar koston reale të këtij produkti nga kompanitë. Unë do sugjeroja për rastin e bordeve
dhënien e një rasti shembull të një kontrolli tatimor i cili jemi të dëshiruar ta shikojmë se si rezulton realisht nëpërmjet faturave reale dhe jo bursave dhe të tjerave referimeve, për ndryshe bordet nuk bëjnë që tjetër vetëm mesatarizojnë të dhëna që merren nga tatimet dhe doganat, të cilat duhet ishin të zotruara me kode, duhet ishin bërë analiza shumë të thellora se sa kaq, por nga ana tjetër, kjo lloj mesatarizimi bie edhe çmime të mesatarizuara të cilat asnjëherë nuk arrin të dalin te detajet. Në fakt këtu problemi qëndron te detaji, nuk qëndron te transparenca e atyre çfarë prezantojnë bordet. Sipas bordit, kompanive të shumicës u njihen 3 lek për litër shpenzime, ndërsa atyre të pakicës 12 lek për litër. Prej afro 2 muajsh nga koha kur u krijua bordi, çmimi i naftës dhe i benzinës është i unifikuar, si në Tiranë me konsumin më të lartë, ashtu edhe në Laç apo Berat, ku konsumi është më i ulët. Çmimi është i unifikuar në të gjitha pikat, pavarësisht nëse zotrohen nga kompanitë mëdha në treg apo janë marrë me qira nga individë të ndryshëm, duke e kthyer tregun shqiptar në treg unikal në botë. Përplasja nga makina i mori jetën një këmbësori në aksin rrugor pranë Maliqit. Policia bëri të ditur se viktim beti 50 vjeçari kujtim Azizi, i cili u godit nga një automjet që drejtohej nga Lorenz Tome. 50 vjeçari mori plag të rënda dhe nuk arriti të mbijetoj edhe pse u dërgua menjëherë në spital, ndërko drejtuesi i mjetit është shoqëruar në komisariatin e Maliqit. Shkaki aksidentit mendohet jetë bërë shpejtësia e lartë, por edhe lëvizjet e pakontroluara të këmbësorit. Përdorimi me orë të zgjatura i celularit dhe kompjuterit po dëmton shikimin e fëmijëve. Një e treta e atyre që vizitohen kanë probleme me sytë. Ndërkohë qeveria vendosi një kontroll të gjerë me okulist në shkollat e gjithvendit. Një në tre vizita okulistike që kryen në poliklinikat e kryeqytetit rezulton të jetë problematike. Ky është një bilanc shqetësues për mjekët specialist, të cilët e konstatojnë më së shumti tek moshat 6 deri në 9 vjeç. Ata thonë se shkaku kryesor është përdorimi i celularëve dhe tabletave për disa orë. Po rritet numri i fëmijëve që kanë nevojë për syze. Konstatuam që në 30 fëmijë që mund të vinin në ditë për të bërë këtë vizitën rutinë tek okulisti, konstatonim që 10 fëmijë kishin probleme me shikimin. Aty neve konstatonim që kishte po rritej numri i fëmijëve që dilin me probleme me refraksion. Kemi parë më shumë tek moshat 6, 7, 8, flas që kapet në fillim para se të hynë në klasën e parë. Bëjmë 25 vizita me rekomandime që vinë nga mjeku familjes, aq që kemi. Por duke përfshirë që mund të vinë dhe urgjenca dhe na shkon deri në 30. Referuar këtyre shifrave, vetëm pak ditë më parë Këshilli i Ministrave miratoi programin kombëtar për kujdesin ndaj shikimit, i cili përfshin 270.000 fëmijë në rang kombëtar. Por ku konsiston kjo nismë dhe si do të praktikohet në teren? Në fillim do bëhet vizusi pamja, sepse në për këto ambjente të shkolla vetëm një tabel vizusi mund të marrim. Në momentin që ne konstatojmë që ka fëmijë që nuk shikojnë, mund të shohin 100% me njërin sy, por nuk shohin 100% me syrin tjetër, ka një pamje më të ulur, për të parandaluar ambliopin, fillohet faza 2. Nxirret lista e këtyre fëmijëve nga mësuesi kujdestar, pastaj neve do të bëjmë planifikimin e vizitave të këtyre sipas rajoneve ku banojnë dhe aty pastaj kemi aparaturat e detajuara që do bëhet sipas protokollit. Ekzaminimi për të parë nëse këto kanë nevojë të pajisen me syze. Projekti do të përfshijë disa faza për të krijuar më vonë një databazë të personave që kanë probleme me shikimin, ndërsa diagnostikimi në kohë i problematikave kryesisht tek moshat e vogla është synimi final. Ky projekt pritet të nisë shpejti në Tiranë dhe pastaj do të shtrihet edhe në rrethe. 10% e stafeve në hotelet e bregdetit nga Durrësi në Sarand janë të huaj. Pronarët janë detyruar të marrin punëtor nga Azia e Largët për të plotësuar mungesat, pasi të rinjtë shqiptar preferojnë të ikin në Europë. Teksa po bëhemi gati për të çelur sezonin turistik, industria e hotelerisë po punëson edhe të huaj. Forca punëtore po vjen kryesisht nga Bangladeshi, Filipinet, India apo Afganistani. Dhe kjo ndodhë sepse të rinë tanë janë gjithnjë e më pak të interesuar për të punuar në vend. Ka i mangësi stafesh këtu ke neve, sigurisht të hapen dhe hotele me 4-5 hyje, dhe tashmë ato duhen plëtsura me stafe. Kështu që linë nevoja që të vinë stafe nga jashtë, të rinë tanë nuk e shofin dhe vetëm të vitet e funit të qëndrimin në Shqipëri.
Në komplekse turistike në Durrës, Vlorë dhe Sarand, si pas kryetarit të shoqatës së restoranteve turistike, të huajt përbëjnë 10% të stafeve. A i shpjegon se në raport me shqiptarët, ata paguhen më shumë për shkak edhe të kualifikimit. Shqiptarët paguhen më pak, kuptohet kjo punë, por ato vinë me një kulturë tjetër pune, e më të avancuar në shumë drejtime, sepse edhe kompanitë që i thithin që i sjellin këtu, i kërkojnë këto kushte. Dhe sigurisht që ato vinë nga një eksperiencë, vendeve të tyre janë të kualifikuar. Kërkojnë rroga rreth $500 stafet, përveç akomodimit të tyre edhe siguracioneve. Me qëllim që fushia jon punëtore të mbahet në vend, nevoja është që shkollat profesionale të punojnë për të rritur cilësinë, por edhe që të hiqet dorë nga kontratat sezonale. Dhe ka një kohë që do të kthejmë vëmendjen në shkollat profesionale tonat që të rrisin cilësinë e këtyre stafeve. Kanë qenë nivellet ulta tani, ka një standard edhe në Shqipëri, përsa i përket tyre shkollat profesionale kanë një rritje cilësie, por pra kjo nuk mjafton, domethënë shteti do të kthejë vëmendjen ka shik këtyre strukturave të cilat duhet patjetër të stimulohen nga shteti që mos të marrin rrugët për shkuar në Evropë, po të punojnë për veten e tyre. Turizmi shqiptar duhet të jetë turizëm gjithdhjetor, edhe si i tillë neve duhet të marrim modelet perëndimore se si paguhen stafet profesionale të këtyre subjekte turizmi. Domethënë që neve nuk do t'i paguim vetëm për sezon. Kjo sipas kryetarit të shoqatës së restoranteve turistike, do të ishte zgjidhja më e mirë që të kemi fuqi punëtore vendase dhe të përhershme, pasi edhe stafet që vijnë nga jashtë pavarësisht kushteve, e shohin Shqipërinë si trampolin për të kaluar në Evropë. Numri studentëve në Universitetin Bujqësor të Tiranës a vjen në ulet. Klasat janë tuese të zbrazura edhe pse sipas pedagogëve tregu është bosh dhe kërkon specialist në këto fusha. Auditorët në Universitetin Bujqësor të Tiranës po bushatisen gjithmonë më shumë. Megjithatë ka nga ata student Rinel Myzeqari që kanë ende shpresë. 24 vjeçari nga Lushnja është rikthyer në fakultet pas 2 vitesh pauzë për të mbyllur studimet, pasi sipas tij UBT ofron pafund mundësi punësimi. Vendi ku ne jemi, blegdoria është baza, domethënë produktet blegdorale pa ato nuk ka jetë, si thua. Kuptimi i fjalës, dhe është një punë që është zgjeruar dhe do ketë në është do zgjat pafundësisht. Kur jam regjistruar ka pasur shumë dhe kërkesa ka qenë lartë, po kur i kam rifilluar tani përsëri që kam parë që është një nga studentët, por edhe në këtë është në rendje. Interesi i studentëve nuk është i njëjtë siç ka qenë. Përgjegjësia e departamentit në shkencat zootehnike shprehet të shqetësuar për rënjen e interesit të studentëve për këtë universitet. Ndryshe nga më parë kur në një kurs ishin 60 persona, sot ka maksimumi 10. Ne kemi pasur diku tek 50-60 student për kurs, aktualisht kemi jo më shumë se sa 10 student për kurs. Pra në total, për të tre kurset e nivelit bachelor, kemi jo më shumë se 50 student. Tregu është bosh, pra tregu kërkon specialist, të pak të mflasë për specialist të blektorist, tregu kërkon specialist të blektorist. Dhe për shkak të faktorve që ne i njohim të emigrimit në mas të njerëzve, nuk gjejmë më specialistë zootehnik që mund të punojnë në një nga strukturat shtetërore. Studentët e zgjedhin Universitetin Bujqësor kur nuk kanë alternativë tjetër. Rigers Bakiu, profesori i asociuar, kërkon ndërhyrjen e qeverisë përmes politikave të ndryshme, në mënyrë që arsimi të mos shkojë akoma edhe më shumë në pikjat. Ku nuk është përgjegjësia vetëm e këtyre universiteteve që janë autonome, por duhet ngelet përgjegjësia edhe tek ata që duhet ta orientojnë me politikat e tyre. Ngelet qeverisë vendosi prioritetet dhe pikat mbi. Shohim që motivimi ka një dallim rënjësor nga një program studimi në tjetër. Motivimi kryesor cili mund të jetë? Mund të jetë praktika profesionale, praktika mësimore. Ne kemi qendër didaktike, eksperimentale. Kemi laboratore ekselente për nga pajisjet. Të kthehen syt nga UBT është thirrja e rektorit të Universitetit Bujqësor të Tiranës. Ai shprehet për Vision Plus se do të jepen bursa për çdo student që e zgjedh këtë fakultet, pavarësisht mesatarës që ka. Brezeria akoma ka disa paragjykime për sa i përket zanatit ose profesionit të agronomit, të zooteknikut, të peshkimit, kur në fakt do të ishte kundërta. Ne jemi të gatshëm që një numri të caktuar studentësh që do regjistrohen këtë vit akademik në agronomi, në zootekni, në peshkim, do t'i ofrojmë bursa të plota, jo vetëm heqjen e pagesës së tarifës, por bursa edhe për qëndrimin e tyre në Tiranë. Rreziku që degët e Universitetit Bujqësor të mbyllen për shkak të numrit të reduktuar të studentëve shtohet. Mungesa interesit bëri që të mbyllej dega e peshkimit.
Kopshti i ri zoologjik i Tiranës do të hapet në datën 1 qershor. Kryebashkiaku Velia i tha se fëmijët do të kenë mundësi të argëtohen dhe mësojnë në një nga hapësirat më moderne në Ballkan. 1 qershori, dita e fëmijëve do të sjell hapjen e kopshtit të ri zoologjik. Punimet janë në fazën përfundimtare, ndërkohë që pritet të sillen edhe kafshët. Kryetari i Bashkisë Tiranë Erjon Velia i siguron se ky kopësh do të jetë më moderni në Ballkan. Mezi presin datën 1 qershor. Fëmijët kanë këtu jo vetëm një mundësi për të njohur me kafshët, jo vetëm një mundësi për të kaluar një ditë shumë cilësore me familjen, por edhe një mundësi të shkëlqyer për të mësuar. Velia i nënvizoi se kopshti zoologjik i Tiranës është kthyer në një hapësirë për të gjitha grupmoshat, ku janë mbjell edhe 1200 pemë. Kush prodhon histeri, kush vendoset një pemë thjesht duhet të qetësohet, relaksohet, vërtet zhvendoset një mbjell 1200 të tjera, edhe un them që koha kur gjithë bëjnë gjitologun. Të lëm profesionistët që të bëjnë punë të mrekullueshme, si ajo punë që është bërë këtu që të gjithë fëmijët e vegjël që patën mundësi të bënin një inspektim të vogël i dhanë notën 10. Edhe besoj që jo çdo gjë që kemi në Tiranë është akoma për notën 10, ka shumë gjëra që duhen përmirësuar, po si i përmirësojmë? Duke bërë logje, duke shaqë njëri tjetrin, duke penguar ata që punojnë, apo i përmirësojmë çdo ditë duke vënë nga i tull, duke mbjell nga i pemë, duke rregulluar diçka që Tirana që të lëm të jetë shumë më mirë se ajo që gjetëm. Qytetarët do të kenë mundësi ta vizitojnë kopshtin e ri zoologjik përgjatë gjithë ditës, ku përveç kafshëve do të gjejnë edhe zona pikniku, hapësira të gjelbra si dhe kënde lojrash për fëmijë. Restaurimi në objektet e trashëgimisë kulturore në Durrës po shkon drejt fundit. Monumentet që u dëmtuan nga tërmeti po i rikthehen gjendjes së dikurshme pas financimit nga Bashkimi Evropian dhe disa vende të tjera. Pothuajse të gjitha monumentet e trashëgimisë kulturore në Durrës po restaurohen pas tërmetit të vitit 2019, duke u bërë më të forta dhe më funksionale për vizitorët. Drejtori i Qendrës Muzeore Durrës Alban Ramohitaj shprehet se plani i restaurimit përfshin një sër monumentesh, ndërsa për një pjesë procesi ka përfunduar. Për sa i përket muzeut etnografik, muzeut kujemi arkeologjikut, hamamit Torës, kanë filluar punimet për hamamin e qytetit Durrësit dhe për restaurimin e Torës, ndërsa për muzeun arkeologjik do të filloj shumë shpejt procesi i restaurimit dhe i rjedzimit të këtij muzeu. Ndërsa muzeu etnografik do jetë një fazë pak më të vonë. Të gjitha këto objekte janë në proces, Tora dhe hamami për 6 muaj e mbyllin procesin e tyre të restaurimit. Rikonstruksioni i objekteve të trashëgimisë kulturore po financohet me fonde nga Bashkimi Evropian, ndërsa ndër projektet më të rëndësishme që veçon Ramohitaj është ai rijetëzimi të Muzeut Arkeologjik në të tre katet e tij. Muzeu arkeologjik aktualisht kemi të vizitueshëm vetëm katin 0, me restaurimin e tij do të jetë i vizitueshëm në të tre katet e tij Muzeu Arkeologjik për herë të parë. Aktualisht, restaurimi ka përfunduar vetëm për kullën së të murit rrethues të qytetit, i financuar nga ambasada amerikane dhe suedeze. Të nderuar zonë dhe zotrin, ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ të Drekës në Vision Plus. Bashkë kemi përfunduar. Mirë pafshem.